Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të kuroni dhimbje të veshit në kusht të shtëpije me këto receta çuditërse. Dhimbja e veshit është një nga problemet që shkakton shumë sikletë në shëndetin ton të përgjithshëm. Sidoqoftë, për fatin ton të mirë, ka disa mjete specifike shumë të thjeshta të cilat i kemi në shtëpi dhe që mund të na ndihmojnë për të lehtësuar dhimbjet. Mos harroni të konsultoheni me mjekun përpara se t'i praktikoni. Shkaku më i zakonshëm i dhimbjeve të veshit është otiti akut. Kjo gjendje prek kryesisht fëmijë dhe ndodh kur tubi estukian është i bllokuar. Obstruksioni shkakton akumulim të lëngjeve në zgavrën e veshit, duke rezultuar në inflamacion dhe infeksione të veshit të mesëm. Shkaqet e tjera janë në dylli të tepërt i veshit, probleme me dhëmballën, infeksione të sinduseve ose i fytit, dëmtime për shkak të ndryshimeve të presionit të gjakut dhe bluarja e dhëmbëve. Antibiotikët nuk janë gjithmonë të nevojshëm për të trajtuar dhimbjet. Disa nga burimet shqetësuese nuk janë me origjinë bakteriale ose për shkak të infeksioneve. Dhe ka disa ilaçe shtëpiake të cilat mund të përdoren vazhdimisht dhe lehtësisht për të lehtësuar këto probleme të rënda shëndetësore. Një nga këto është hudhra. Për shumë vite hudhra është përdorur si një ndihmë për të lehtësuar dhimbjet dhe për të parandaluar infeksionet, falë vetive të saj antiinflamatore dhe antimikrobale. Për të qetësuar dhimbjet dhe skeletin, lërëni hudhrën të grimcuar në vajin e susamit për disa minuta, më pas aplikojnë në kanalin e veshit. Gjengjefili. Gjengjefili mund të ndihmojë në zvogëlimin e dhimbjeve, falë vetive të tij antike natyrore, si dhe fakti që është antimikrobik dhe antifungal. Thjesht aplikoni lëng gjengjefili të ngrohtër rreth kanalit të veshit të jashtëm, pa e vendosur direkt atë në vesh. Duke aplikuar të recetë her pas here në veshin tuaj, ju do ta keni më të lehtë të përmirësoni cilësinë e tij. Pikat e veshit hemopatik. Këto pika mund të blihen në farmaci ose në internet. Ato janë bërëm nga ekstraktet bimore që janë të dobishme për uljen e presionit të shkaktuar nga dylli i veshit dhe nga lëngjet. Megjithatë, rekomandohet të këshilloheni me një mjek përpara se t'i përdorni tek fëmijët. Edhe të rriturit duhet të bëni kujdes me përdorimin e këtyre pikave, pasi në disa raste ato mund të shkaktojnë probleme të rënda në shëndetin tuaj nëse nuk i përdorni si duhet. Masazhi. Për dhimbje të shkaktuar nga probleme me muskujt e përtypjes, provoni butësisht të masazhoni zonën duke aplikuar presion dhe duke filluar nga veshët. Më pas lëvizni poshtë drejt qafës dhe pastaj drejt pjesëve të përparme. Ky lloj masazhi mund të ndihmojë në zbutjen e dhimbjeve të shkaktuar nga infeksioni i veshit dhe nga lëngjet e tepërta, duke parandaluar kështu qetësimet të përketësohen me kalimin e kohës dhe me kalimin e moshës. Vaj ulliri. Edhe pse nuk ka shkencë për të mbështetur këtë, ilaçi rekomanduar nga opinioni popullor është vaji i ullirit. Cilësia e tij ndihmon për të zvogëluar të gjitha dhojet e dhimbjeve të shkaktuara nga akumulimi i dyllit. Pasi aplikimi i tij drejt për drejt mund të zbush dhe të eliminoj tepricat e dyllit në vesh. Akademia Amerikane e Pediatrisë tregon se vendosja e disa pikave të ngrohta me vaj ulliri në vesh mund të ketë një efekt antiinflamator që mund të zvogëlojë dhimbjet. Kompresat e ftohta dhe të ngrohta. Kompresat e ftohta dhe të ngrohta mund të përdoren për të lehtësuar dhimbjet. Vendosini ato në vesh për 10 minuta në të njëjtën kohë. Mund t'i përdorni vetëm të ngrohtat, vetëm të ftohtat, ose të dyja duke alternuar me njëra tjetrën. Kjo metodë mund të përdoret të rriturit dhe të fëmijës, duke pasur kujdes që të mos aplikohet akull direkt në veshin e fëmijës. Fëmijët nuk duhet të përdorin kurrë këtë metodë pa mbikëqyrjen e të rriturve. Qetësuesi. Disa ilaçe pa recetë mund të ndihmojnë në kontrollin e dhimbjeve që lidhen me një infeksion të veshit, siç janë ibuprofeni ose aspirina. Është e rëndësishme të ndiqni udhëzimet për përdorimin e duhur dhe të konsultoheni me një mjek përpara se t'u jepni fëmijëve dhe foshnjave, pasi ato zakonisht kanë efekte në doza shumë të vogla. Përmbahuni kësaj rregullore nëse doni që të përmirësoni cilësinë e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhimbja e veshit mund të shkaktohet nga probleme të shumta dhe disa nga ato mund të jenë të lidhura me shëndetin tuaj të përgjithshëm
dhe pjesë të tjera të trupit. Shkaqet e dhimbjes duhet jenë të qarta, sepse shërimi nuk mund të bëhet pa gjetur problemin ndër vete. Ndër shkaqet kryesore të dhimbjes janë dhimbjet e veshit përfshihen edhe infeksionet të veshit të mesëm, infeksionet e veshit të jashtëm, cistet e infektuara ose të rrahurat në vesh, tensioni nga fluturimi ose zhytja, traumat ose problemet të ndryshme të veshit. Shkaqet e tjera për dhimbjet e veshit mund të jenë objekte të panjohura të ndodhura në kanalin e veshit, por disa shkaqe nuk janë të lidhura me kanalin e veshit, por mund të jenë probleme dentale, probleme me sinusin, çrregullime të ndryshme, neurologji e Kafkës dhe osteoartrit në nofulla. Veshi juaj shfaq probleme të vazhdueshme, bëni konsult me mjekun. Ka lloje të ndryshme të dhimbjeve të veshit, prandaj edhe trajtimi për këtë është i ndryshëm. Për shembull, për infeksionet bakteriale bëhet përdorimi antibiotikëve të përshkruar nga dhoi dhe dhimbja. Për probleme të tjera serioze me veshin, hundën dhe fytin, mund të jetë patjetër konsulta me mjekun thelbësore për të qetësuar problemin tuaj. Identifikoni problemin. Është domosdoshme së pari të identifikoni problemin në vend që të merrni aplikimin e metodave të ndryshme për të qetësuar dhimbjen. Siç dihet, veshi ndahet në tre regjione: në vesh të jashtëm, të mesëm dhe të brendshëm. Këto tre pjesë punojnë së bashku për kujdesur për balancën dhe dëgjimin e duhur. Për shembull, veshi i jashtëm tërheq valët e zërit dhe janë të ndara në vibrime dhe i kalojnë deri te veshi i brendshëm. Më pas veshi i brendshëm i shndron vibrime në impulse të nervave që më pas ullotojnë deri në tru. Veshi i brendshëm ka një kanal të vogël që lidhet me undër. Ky vend kalimi i vogël është i lidhur me kanalin e Eustakut, funksioni i cilit është barazoj presionin në veshin e brendshëm dhe ambientet rrethuese. Infeksionet bakteriale dhe virale zhvillohen dhe rriten në kanalin e Eustakut në veshin e brendshëm, që më pas kalojnë në një dhimbje brenda veshit. Disa njerëz thonë se dhimbjet e veshit janë një lloj më i rëndë i dhimbjeve. Fatmirësisht ka ilaçe natyrore të cilat lehtësojnë në dhimbjet në mënyrë të shpejtë. Një prej këtyre është ullra, ku një thelb të saj e nxehni në vaj ulliri, e lini të ftohet por jo plotësisht, pasi duhet jetë pak sa i ngrohtë. Vajin e derdhni në vesh dhe e lini të qëndroj aty për 5 deri në 10 minuta. Pastaj ktheni kokën në anën tjetër që vaji të dalë dhe gjatë kësaj përdorni fashën ose pecet, ose diçka që të thithë vajin. Një tjetër ilaç është e kanella. Përzini pak kanell me vaj ulliri dhe pastaj e nxehni. Kur bëhet e nxehtë, largojeni nga zjarri dhe lejeni të ftohet derisa të bëhet e vakët. E kulloni përzierjen ndërsa vaji e vendosni në vesh, e lini të veproj për 5 deri në 10 minuta. Dhimbjet e veshit janë të tmerrshme dhe shqetësuese. Shumë nga dhimbjet janë si shkak i depozitimeve të lëndëve në vesh, tingulli të lartë të ftohtit, infeksionet, dylli, dëmtimet brenda veshit e shumë probleme të rënda të tij. Përveç se medikamentet, dhimbjet mund të shoqërohen dhe mund të kurohen me produkte të tjera që të gjenden në kuzhinën tuaj. Ato janë vaj ulliri. Vaji ullirit vepron si një qetësues i shpejt për dhimbjet e veshit. Ai shërben si lubrifikant, duke ndihmuar në luftimin e infeksioneve brenda veshit. Gjithashtu mund të ndihmojë në ndalimin e zhurmave brenda veshit. Hidhni 3 deri në 4 pika vaj të vakët në kanalin e veshit. Gjithashtu mund të ngjyeni një tampon me pambuk dhe me vaj ulliri dhe ta vendosni në vesh. Hudhra. Vetit analgjezike dhe antibiotike të hudhrës ndihmojnë në qetësimin e dhimbjeve të veshit të shkaktuara kryesisht nga infeksione. Nxehni një lukë çaj të hudhrës të grirë në të, e lini të ftohet dhe kulloni vajin. Hidhni 3 pika të tij në veshin që ju dhem. Një tjetër opcion është ndryshimi i lëngut të disa thelpinjve të hudhrës dhe hidheni në veshin që keni dhimbje. Qepa. Qepa është një prej medikamenteve shtëpiake më të efektshme për dhimbjet e veshit. Vetit antiseptike dhe antibakteriale të saj funksionojnë në mirë në trajtimin e dhimbjeve të veshit. Prisni imët një qepë të freskët dhe e mbështini me një napë të pastër. E mbani napën në vesh në infeksion për 5 deri në 10 minuta. E përsërisni këtë proces disa herë ditë pas dite. Gjithashtu mund të merrni një lukë lëng qepë ta shtrydhni dhe ta ngrohni pak. Më pas e hidhni 2 deri në 3 pika në vesh, të paktën 2 deri në 3 herë në ditë. Aplikojeni këto metoda të thjeshta me këshillën e mjekut për të përmirësuar cilësinë e dëgjimit tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.